Pas stories që ndjekëm, është koha që të realizojmë edhe intervistën e radhës dhe ku do të flasim për kinon Sheher. E kemi vrejtë që nga java kaluar janë duke u shfaqur filmat të ndryshëm në pjesë të ndryshme të qytetit, ndërto edhe në pjesën e Sheshit, pra dhe për këtë do të flasim ku të ftuar kam Ana Sofi Verje dhe Valentina Kapite. Mirëmëngjesi, faleminderit për kohën që i keni gjetur më ardh edhe me ndaj informacione këtu me ne. Mirëmëngjesi, Nkela, faleminderit për ftesën. Mirëmëngjesi. A mundeni fillimisht më na tregu pak për kinon Sheher? Pse keni vendosur në realizu një kinon Sheher, kështu të themi, edhe pse pikërisht kinon Sheher me titullu? Est-ce que vous pouvez nous dire pourquoi vous avez organisé, comment avez-vous eu l'idée d'organiser Kinon Sheher et pourquoi plein air? Alors en fait, moi quand j'ai grandi en France, il y avait souvent des festivals avec du cinéma en plein air pendant l'été. Unë jam rritë në Francë dhe gjatë verës gjithmonë kanë organizu filma në qiell të hapur nëpër qytete. Et c'est vrai que c'est quelque chose qui est organisé dans beaucoup de pays en Europe l'été et moi je trouve que c'est vraiment quelque chose de convivial et de sympathique. Dhe kështu organizohen gjitha qytetet e Evropës gjatë verës edhe kam menduar që është diçka shumë e mirë edhe për shtetin e Prishtinës. Et du coup, en discutant en fait avec nos partenaires au Kino Armata et au Thermokis, on s'est dit qu'on pourrait peut-être faire un cinéma en plein air avec des films français à la fin du mois d'août. Pastaj kam bisedu me partnerët tanë të Kino Armatës dhe Thermokisit edhe kemi vendosur që me organizu një javë të festivalit filmit në qiell të hapur, do të thonë një javë me filma francez. Et on a décidé de se concentrer sur des films qui seraient vraiment accessibles à tous les publics, donc plutôt pour les enfants, pour les familles, et puis il y a quelques documentaires aussi pour les adultes. Do të thonë është një festival ku kanë qasje të gjithë, që është pa pagesë, sidomos është i organizuar për fëmijët dhe për familjet, mirë po ka edhe dokumentarë që janë për të rritur më shumë. A mundeni më na tregu e të cakëm që ka fillu nga java e kaluar, po sa do të zgjas, ndoshta ka të interesuar që dëshirojnë të vinë dhe të bëhen pjesë e këtyre filmave të cilat u shfaqen. On a dit que ça a commencé la semaine dernière. Est-ce que vous pouvez nous dire comment cela va durer? Comme ça peut-être qu'il y a encore des gens intéressés qui peuvent venir et regarder des films. Bien sûr, alors ça va durer encore jusqu'au 29 août. Do të do të gjatë deri me 29 gusht. Et il y a 2 projections par semaine. Il y en a une organisée par le Kino Armata au Sheshi et une à Thermokis. Edhe çdo javë ka nga 2 filma që shfaqen. Një shfaqet te Sheshi, që është shfaqet nga Kino Armata dhe një tjetër në Thermokis, domethënë bashën e Thermokisit. Donc c'est à 20h et c'est tous les mardis à Armata et les jeudis à Thermokis. Fillojnë ora 8 edhe çdo të martë i jepën shesh nga Kino Armata edhe të ajtëve nga Thermokis në ora 8. Çfarë lloje të filmave po shfaqen që edhe cili ka qenë filmi të cilin ka pasur më shumë interesim që të vinë ta shohin? Gjithashtu apo përsëritën filmat apo çdo ditë ka filma të ri? Quel genre de films sont projetés? Qui était le film le plus regardé, où il y avait le plus intéressé? Et est-ce que les films se répètent ou est-ce qu'il y a chaque fois des films différents? Alors ce sont chaque fois des films différents. Gjerë ka filmat ndryshëm, nuk përsëritën. Et ce sont des films en fait qui sont sur le thème de la nature et de l'environnement et aussi de l'enfance. Janë filma me temë të natyrës edhe të ambientit dhe gjithashtu filma me temë të fëmijërisë për fëmijë. Donc là, dans les films qu'on va avoir cette semaine, ce soir au Kino Armata, on a une sélection de courts-métrages d'animation. Sonte në Kino Armata për shembull, në kisete Kino Armata? Oui. Do të shfaqen një seri filmash të metrazhit shkurt të animuar që janë për fëmijë. Donc plutôt pour les enfants, voilà. Më thonë më shumë për fëmijë. Et ensuite, la semaine prochaine, par exemple, au Thermokis, on va avoir 2 courts-métrages qui sont plutôt sur le thème de la protection de l'environnement. Pastaj
Javën e ardhshme në Termokis do të shfaqen filma që kanë të bëjnë me temën e mbrojtjes të ambientit, janë filmat métraggi të gjatë, c'est ça? Métraggi të shkurtë. Et ce qui était intéressant pour le moment la semaine dernière, c'est que vraiment sur les 2 séances qu'on a eues, on a eu 2 séances complètement différentes, avec des publics complètement différents. Ka qenë interesant që javën e kaluar kemi pas 2 filma të temave të ndryshme edhe me publik shumë të ndryshëm. Donc par exemple au Kino Armata, il y avait un petit court-métrage et ensuite c'était un long film sur une famille en Australie. Për shembull Kino Armata shfaq një film, fillimisht një film i metrazhit shkurt, pastaj një film i metrazhit gjatë, ku ngjarja zhvillohet në Australi. Et là, on a eu beaucoup plus des familles, des enfants. Aty publiku ka qenë më shumë, kanë qenë fëmijë në familje. Alors qu'en comparaison, au Thermokis, il y avait un documentaire sur la permaculture. Ndërsa filmi tjetër që është shfaq në Thermokis ka qenë një dokumentar për permakulturën, qui est en fait une forme d'agriculture mais beaucoup plus respectueuse de l'environnement. Që është një formë e agrikulturës, po është shumë e respektuar sa i përket ambientit. Et là, on avait beaucoup plus des jeunes qui sont engagés pour l'environnement, qui sont curieux des façons de protéger leur environnement. On a pu faire un petit débat à la fin et c'était très intéressant aussi. Aty ka pas shumë të ri që janë të angazhuar në mbrojtjen e ambientit edhe në fund dokumentarit e kemi organizuar një konferencë dhe ka qenë shumë interesant. A ka pas interesim, a kanë qenë pritshmëritë tuaja më të mëdha, apo jeni të kënaqur me interesimin që po shfaqen për me ardhmë me shumë të filmat? Est-ce qu'il y avait un grand intérêt pour les films? Est-ce que vous avez attendu plus de public ou vous êtes contente avec l'intérêt du public à Pristina? Alors nous, on est content avec l'intérêt du public à Pristina. Ne jemi të kënaqur, domethënë me interesimin e publikut që kanë ardhur i parë filmat. Et ce qui prouve aussi l'intérêt du public, c'est qu'on a eu la chance d'avoir des partenaires qui nous ont vraiment aidés sur ce plan-là, puisqu'en plus du Thermokis et Kino Armata, on a aussi le soutien de la municipalité et de l'ambassade de France. Edhe partnerët tonë domethënë kanë qenë ata që na kanë ndihmuar me pas një publik më të gjerë dhe të interesuar gjatë këtij festivali që përveç Termokisit edhe Kino Armatës na kemi pas përkrahjen edhe të komunës Prishtinës edhe të ambasadës Francës. A mendojnë që çdo vit në Bosnë një lloj tradite më shfaq kino në sheher, pra, pasi që e dim që ka nevojë në Prishtinë për kësaj lloj aktivitetesh, gjithashtu ka nevojë që ndoshta të rinjt kanë çka të mirën, me çfarë aktivitete të mirën. Est-ce que vous planifiez, est-ce que vous pensez d'organiser ce genre de festival en plein air chaque été? Parce que comme il y a besoin pour les jeunes et les enfants de Pristina d'avoir un festival de ce genre. Écoutez, là pour le moment c'est la première année, donc c'est un peu l'année test en fait. Shqyqani thëtë kjo është viti i parë që kemi organizuar dhe është një farë mënyrë një test. Një vit që veç kemi bërë një test si ka funksionar. Après c'est vrai que nous à l'Alliance française, tout ce qui est activité pour les enfants, c'est vraiment une part très importante de notre organisation. Ne si Aleancë Franceze, krejt çka ka të bëjë me fëmijët, është një pjesë shumë e rëndësishme e aktiviteteve. Et donc on espère effectivement qu'on pourra continuer les années suivantes. Ouais. Edhe shpresojmë që kemi me mujt me vazhdu edhe vitet e ardhshme në të njëjtin. Shpresoj që të vazhdoni pasi që është një aktivitet mjaft të qelluar. E dim që ju organizoni aktivitete të ndryshme, që ndoshta mbas javës Kino në sheher do keni aktivitete të ndryshme për fëmijë. Po, do të kemi një kamp veror për fëmijë që fillon javën e ardhshme me 26 kusht dhe do të zgjatë një javë. Aty fëmijët do të kenë mundësinë të mësojnë frëngjisht edhe në fund të kampit gjithë bashku me mësuesin e tyre francez do ta bëjnë një film. Për çfarë grup mosha më shumë është ky kamp organizohet? Ky kamp organizohet nga mosha 8 deri në moshën 10 vjeçare.
10 ans. 12-13. Ose te deri në 12-13 vjeçare. Kështu që gjithë ata që janë duke na parë në këto momente dhe janë të interesuar që ndoshta të sjellin fëmijë tek ju për të mësuar ndoshta edhe gjuhën franceze, por njëkohësisht gjatë verës të mirën për ndonjë aktivitet, mund të aplikojnë. Gjithsesi, domethënë aplikimet janë të hapura edhe janë të mirëseardhur gjithë ata fëmijë ose gjithë ata prindë që kanë dëshirë të sjellin fëmijët e tyre që ta përcjellin këtë kanter, që fillon javën e ardhshme, 26 gusht. Valentin, kemi arritur edhe në fund bisedës. Ju falenderoj gjithashtu juve dhe Ana Safin për kohën që e keni gjetë më ardhë me ndoj informacione bashkë me neve. E dim që jeni gjithmonë këtu për na dhënë informacione. Njërën tjetër ju presim prapë kur të keni aktivitete. Gjithashtu ndoshta edhe Ana Safi të flet shqip, pasi që e dim që shumë mirë e kupton shqipen. On t'a compris? Oui. Mais la prochaine fois, l'interview sera en albanais. Po, patjetër. Faleminderit edhe juve Angela. Faleminderit shumë për ftesën. Gjithashtu suksese me aktivitetet cilat po i organizoni. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit.